Shkojmë tashmë te Dejvi Bregu. Dejvi, kur i dëgjon këto raportimet e kolegëve tan nga stadiumet e superiores, çfarë mendon, të mungon sadopak Shqipëria? Po normalisht që po, unë aty jam formuar si futbolist, edhe sa kam mundësi e ndjek superioren, edhe normalisht emocionet e kampionatit shqiptar më ngojnë pasi. Unë jam shqiptar edhe aty kam kaluar për thuaj se karrierën time. Po mirë, na fol pak për Bolusporin. Pozicionohet në vendin e 8, cilat janë objektivat e klubit dhe të tuat personalisht? Mos gaboj, 2 gola ke shënuar këtë sezon? Po, e vërtet, ndodhemi në vendin e 8. Objektivi i klubit është të arrijë play-offin, minimalisht, por duke parë edhe ekipet kundërshtare që nuk kanë ndonjë diferencë të madhe me ne, mund të arrijmë dhe më lart. Por që si që thash, objektivat e klubit janë të arrijmë në play-off. Po objektivat e tu, se Dejvi Bregu besoi ka objektivat më të lartë se sa një 2 golësh, apo jo? Po, në fillim sezonit kam pasur, si thua, disa luarje pasi është ndryuar dhe trajneri, por që sidomos pesjavët e fundit kam qenë protagonist për ekipin, që është më e rëndësishme duke shënuar gola dhe asist, por që përkthehen në pikë për ekipin edhe për objektivat e gjithë skuadrës. Ndërkohë, Dejvi, e dim që në kampionatin turk aktivizohen edhe shumë shqiptar. Për shembull, disa Roshi e shumë të tjerë, mund të na tregosh diçka më tepër, takohesh me ta, bisedon? Me Roshin po thes e ditë për ditë telefon. Po çfarë thoni? Po muhabetin nga më të ndryshme, po në përgjithësi për futbollin këtu. Me Rocën normalisht kam kontakt pasi kemi luajtur në Gjirokastër po thoj se 3 vjet bashkë. Dhe Selmani ishte para disa javë shtu, pa është të tani lojtar i lirë. Edhe kemi po thoj se kontakt me gjithë lojtar shqiptarë. Por Roshi të ngacmon do pak në njerë edhe për Kombëtaren? Po tani unë mendimin personal të Roshit për Kombëtaren në lidhje me mua e di, po që cili është? Nuk besoj se po s'ka rëndësi, nuk besoj se ka rëndësi mendimi i Roshit. Roshi ishte lojtar që ka bërë 7 ndeshje me Kombëtaren, nuk më ke shati thosh. Thjesht unë e vlerësoj mendimin e tij personal për mua, po që nuk besoj se varet nga Roshi. E kuptoj. Mirë, flasim pak edhe për Teutën, Dejvi, sepse ti u largove si kampion nga skuadra dursake. E ke ndjekur këtë sezon, e kishe menduar që do ndodhej në pozita të tilla dhe çfarë i mungon? Tani them drejt, nuk se kisha menduar që do ishte në këtë pozita, po që futbolli i ka të gjitha skenaret. Tani mua më vjen keq se Teuta për mendimin tim as nuk e meriton, as nuk dua unë ta meritoj atë vend. Po që mendoj që tani me ardhjen e Martinit edhe lojtarët që kanë në përbërje që shumë prej tyre janë kampion, besoj se do largohen nga kjo pozitë dhe i uroj gjithë çunave dhe trajnerit Martini më të mirat edhe sa më lartë. Me që na e përmëndët edhe pak më erët Selmanin që u largua nga Boluspori, mund të na tregosh diçka më shumë, Dejvi, ku do shkoj? Po, me sa di unë ka kontakte, po që dhe tani, për desa nuk është zitorizuar gjë, shpresoj që bëhet me mira për Selmanin, për karjerën e ti, pasi ishin djale profesioniste dhe i ka të gjitha mundësit për të sa më lartë. Kontakte nga cili vend? Po, nga vendet më të ndryshme, duke filluar nga Turqia që ka qenë këtu. Po tani nuk mund të flasë do të për Selmani kur i di ai bisedat e ti me menaxhere dhe me ekipe ndryshme. Mirë, Dejvi, këtu në studio kam Ledjo Panon dhe Gent Muçën, që besoj ti te Teuta e ke vendosur shumë në vështirësi, apo jo? I përshëndet dhe profesorin edhe Gentin. Përshëndet dhe, Dejvi. Mena vjen mirë që lojtarë cilësorë, aq më tepër Dejvi që
në një 2-3 vjeçar ka dhënë tonin si ke Gjero Kastra, si ke Korça, por edhe ke Teuta në fund duke u shpallur kampion. Sigurisht që bëjnë atë kërcimin e tyre për një jetë futbolistike më të mirë për rritje cilësore. E rëndësishme është që këta lojtarë të jenë edhe kontingjenti ekipit kombëtar, të mos harrohen, sepse sa janë këtu brenda që shikohen, por trajnerët e ekipit kombëtar duhet të shohin edhe këto talente, të cilët hikin për një jetë më të mirë, për një futboll më të mirë, për rritje cilësore, duhet i shohin dhe t'i kenë parasysh. Jo vetëm perëndimi ka lojtar të mirë, lojtar cilësor, sepse edhe në Turqi shumë lojtar si Roshi, Bala, Bregu, Roca, pra janë lojtarë që i kanë dhënë tonin, kanë qenë lojtarë cilësorë, kështu që nuk duhen harruar, nuk duhen harruar sepse e kanë treguar me lojën e tyre, me cilësitë e tyre që janë të gatshëm për të kontribuar për ekipin kombëtar. Dhe unë i uroj shumë suksese Bregut sepse është nga ata lojtarë që të bën të kënaqesh me futbollin që luan. Shumë faleminderit, profesor. Dejvi, përshëndetje. Duke vazhduar logjikën e Ledios, sigurisht që edhe unë jam i mendimi që e meritoj një vend të ato miqësore të paktën që u përbën edhe nga lojtar disa që ishin jashtë, por shumica ishin nga kampionati shqiptar, sepse nuk ishe edhe shumë kohë që kishe ikur nga kampionati shqiptar. Gjithsesi, javën e kaluar po bën një diskutim me Andin, sepse tashmë kemi disa lojtar të cilët janë rikthyer në Shqipëri pas një aventure 6 mujore, por ashtu si kurse edhe thamë, edhe konstatuam disa emra, por ne të harruam dhe ty që je një shembull i mirë që edhe pse u largove jashtë Shqipërisë për një jetë futbollistike më të mirë si Saledio, përsëri ti nuk u riktheva aq shpejt, pra ka dhe lojtarë të cilët kanë sukses jashtë shtetit, aq më tepër lojtarë të cilët kanë dalë nga kampionati shqiptar janë prodhim shqiptar bio, siç kemi ne qejf të quajmë, sepse kjo jo vetëm që është vlerë për kampionatin shqiptar, por gjithashtu i jep dhe një tjetër impakt në arenën ndërkombëtare, gjë që është shumë e mirë, sepse tash më thua se si ke ti, si ka ikur Bala Roshi apo dikush tjetër, apo aq më tepër edhe portieri si Selmani, sepse çështja e portierit është disi delikate dhe është tabu që një portier të mund të arritë të bëjë diferencën apo të shkojë jashtë duke bërë dhe këto transferimet. Dhe ajo çka unë të uroj që ti të vazhdosh atje, pse jo të ngjitesh në Superligën turke, të jesh jo vetëm shok skuadre, por ndoshta edhe kundërshtar me Rrocë, nuk prishkun, por gjithashtu të revalidoni edhe në nivele të larta kundër Rashicës, pse jo? Pse jo, ju falenderoj që dyve profesorin dhe Genti që kanë pas shok skuadrët e flamurtarit. Genti atër ka qenë më i madh, unë kam qenë vinë bia nga të rinë, ka qenë një djalë, e thënë këtu, djalë shëmbullor, si në strivitja, si jasaj. Edhe desha t'ju falenderoja për komplimentet. Edhe normalisht që karriera e lojtarëve shqiptarë sa më lart jetë në këto nivele, aq më mirë i bën kombit edhe kombëtarës tonë, edhe unë i uroj çdo lojtari shqiptar që karrierën ta ketë sa më lart, sidomos në Europë, që të ngrëdhë nivelin e kombëtarës. Po këtë merkato ke patur ndonjë ofertë, Dejvi? Kam pas një ofertë nga një ekip i ligës tu, por që klubi duke parë e të një time, sidomos 10 javët e fundit, me parashitje dhe performanca pozitive, nuk mendoj se ishte e dura të më shiste, dhe si që thash, objektiva dhe klubit janë play-offi për të ngjitur në Superligë dhe shpresoj që të arrim. Po, Genti e tha edhe më herët që ju keni qëndruar aty, nuk po ktheheni në Shqipëri, po nëse do të vjenë një ofertë shumë e mirë nga superioria, do të riktheheshit? Të them drejtën, që kur jam larguar, nuk kam pasur asnjë ofertë nga ekipet e superiores, ndoshta edhe nga parashitjet pozitive dhe mendojnë që mund të shkojmë më lartë. Po që të në futbol nuk i dihet asnjëherë, nuk mund të thuhet kur, sepse futbolli na ka mësuar që i ka të gjitha, po që unë, siç e thash më parë, shpresoj që të ecë sa më lart edhe të bëj performanca pozitive që të angrej karrierën time.
Duke qenë se ju ndodheni në ambientet e stërvitjes, Dejvi, dhe pas pak ju keni edhe stërvitjen me klubin, aty që bëni zakonisht, mund të na tregosh pak si janë kushtet, si ndryshon aty kampionatin krahasim me këtu në Shqipëri? Po, kushtet normalisht ndryshojnë, duke përfshirë infrastrukturën, klubin, fushat e stërvitjes, po thuaj se gjithë programi, por që nuk do të thotë që lojtarët shqiptarë nuk mund të luajnë këtë ligë apo edhe Superligë Turke. Po flas edhe për lojtarët e kampionatit shqiptar aktualisht. Dejvi, po me që përmendët kampionatin shqiptar, me kë nga lojtarët këtu i mbani ende kontaktet? Bisedoni, thoni diçka? Po, me lojtarët e Dehutës kanë kontakt me Karabecin, me Aleksin që luan të Tirana, me, po thuaj se me Asion Dajën që luan të Dinamo. Po thuaj se kam marrëdhënie të mira dhe me, i mbaj marrëdhënie me gjithë shokët e ekipit, i shokët e ekipit. Po te Dehuta u jep ndonjë këshill? Unë as nuk dua të jap këshill se nuk besoj se ka nevojë për shillin time, unë thjesht çunave i uroj fat. Normalisht që dua që të shkojë sa më lart në tabelë dhe shpresoj që Teuta të ngrihet sa më shpejt sepse ka një vend gjithmonë në zemrën time. Po mendojnë që Teutës si mungon aktualisht një Dejvi Bregu apo jo? Po tani atë nuk duhet ta them unë, ta thon. Po mirë, mendimi jot. Uma nuk po pëlqen të flas për veten edhe as nuk besoj do të bëj ndonjëherë, po Teuta di them që ka lojtar kampion në xhirin e saj dhe besoj se ata lojtar do ta ngrenë lart. Mirë, edhe pyetja e fundit, Bregu, nëse do të ishte në dorën tuaj për të kaluar dhe për të ngjitur në superiore Flamurtari apo Skënderbeu, cilit ekip do ja uronit? Po tani Flamurtari është ekipi i vendlindjes time. Normalisht unë jam i lindur në Vlorë dhe jam vlonjat. Normalisht do t'ja uroja Flamurtarit, po që jo se do uroja Skënderbeun. Pasi aty kam kaluar 2 vite shumë bukura edhe pse klubi kishte dënimin nga UEFA. Po që ja uroj që të dyja e skuadrave të ngjiten në superiore sepse kam shumë respekt dhe kam kaluar emocione edhe të dyja ekipet. Mirë Bregu, ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë e Tibo golit dhe shumë suksese në objektivat e tu. Shumë faleminderit dhe ju përshëndes. Përshëndesim.